Në qovë të se vazhdo në kështu, do të të theje qafa. Në këtë mënyrë, pretendon se është kërcenuar kryetari komunës së Butilit, Darko Kostovski, nga këshiltari alternativës. Kostovski, përmes një postimi në Facebook, nuk e ka pranuar si metafor këtë kërcnim, duke shkuar më larkë me akuza për këshiltarin e alternativës Samiriseni. Dje ka marrë një kërcenim direkt, citoj, po të vazhdo shkështu, do të thehet qafa. Kur e pyeta se çfarë do të thoshte, ai filloi të thotë se është një metaforë. I njëti këshilltar që dje mezi lexoi letrën e shkruar nga një tjetër, për një vit i gjysmë më kërkon gjëra që lidhen njerëz zakonisht me nevojat e tij personale dhe me familjen e tij të ngushtë. Nga një person që sheh përfitime personale, befas u bën mbrojtës i interesave shqiptare me manipulime. Këshiltari nga radhët alternativës, Samir Iseni i si të pavërteta deklaratat e Kostovskit. Si pas ti bën për pik politike. Por po ena politik shkruan gjëra të pavërteta se e kin se kam kërkuar punësime për familjarët, a i nuk ka gudzim të flet në këshil për shruan statusen e Facebook. As nuk kam kërcenuar, fundja a i lëviz me bodyguard, ndërsa unë e cilirëshëm, vetëm, Dyshën nga 38 emra rrugë të komunës së Butelit, 20 prej tyre janë të emëruara me emra shqiptar. E si pas kryetarit të kësaj komune Darko Kostovskit, qytetarët kanë gritur iniciativë të kthejnë në emrat e ma parshëm, por kjo nismë më kundërshtohën nga kështetarët shqiptar të kësaj komune, të cilë tolë se iniciativa e kryetarit të komunës së Butelit ka të bëj vetëm për motive anti-shqiptare.